Mirë, jemi ndalur në këndin e intervistës. Partia Demokratike mban sot një tjetër proces për zgjedhjen e kryetarit të ri, ku këtë herë Lulzim Basha kërkon të rizgjidhet në kryet të saj. Ndërkohë, ky proces është kundërshtuar nga grupi i drejtuar nga Zoti Berisha, ndërsa deputetët e udhëhequr nga Gazmend Bardhi mblodhën Këshillin Kombëtar duke e cilësuar procesin nul. Për të folur në lidhje me të gjitha këto zhvillime në Partinë Demokratike, kam të ftuar në studio pikërisht zonjën Mirela Karabina. Zonja Karabina, faleminderit që gjete kohën, edhe pse sot le të themi që është një ditë ngarkuar për ju. Po, një ditë ngarkuar, një ditë e mirë, një proces i shumë pritur. Si përshkon procesi i votimit për të zgjedhur kryetarin? Po, procesi përshkon qetë, edhe nga media që pavarësisht se jam aty tek PD-ja, por të gjithë gazetarët që kanë raportuar në zona të ndryshme në rrethe, procesi ka vijuar mirë, edhe me pjesëmarrje. Pra i sa ne mendojmë patëm pak më parë edhe një deklarat live Indrit Sefën, i cili tha që pjesëmarrja ishte mjaft e kënaqshme. Ju si e shikoni pjesëmarrjen në këtë proces votimi? Po, është e kënaqshme, sepse ke parasysh në situatën në cilën ndodhemi dhe shpeshherë informacionet dhe ajo çka është ngritur si perceptim ka qenë e gabuar, ndryshe nga ajo që realisht është. Kështu që, po, mendoj që është e kënaqshme, sepse dhe unë kam kontaktuar me disa nga ato që unë njoh dhe kam qenë interesuar, që nëse, pavarësisht se gjithë e periudhe, ne kemi kontaktuar me antarësinë dhe i kemi bërë thirrje që t'jem pjesë e këti procesi, po pjesëmarrja mendoj që është e mirë. Tek selia e PD-s voton zona 5, aty dega 5 ku jam edhe unë, dhe goxha mirë ishte deri më tani. Ndërkohë, kanë gjallur debat heqja nga lista për të mos marrë pjesë në votime e antarëve të saj, ku aktualisht ditën e sotme marrin pjesë vetëm 25.000 antarë. Pse? Tani, ne nuk e dim realisht se sa ka qenë numri i antarëve të Partisë Demokratike. Le të themi që ka qenë 100, aq sa është deklaruar edhe kohë më parë. Po nuk ka qenë 100, pra, ka qenë, kjo ka qenë shumë e fryrë, dhe këtë e dëshmojmë tani. Ka qenë 75. Me të ndrejtën, asë 75 nuk më duket, me gjithatë. Ka qenë një numër i fryrë dhe nuk është përditësuar, nuk dimë se si aq më tepër në këto dy vite, ku ka ndodhur ngjarje, Partia Demokratike është ndarë, po mos harrojmë tani, i referohemi databazit e antarësisë të kujt viti, sepse njerëzit kanë lëvizur, shumë kanë emigruar, po të tjerë edhe mund t'jenë tërhequr, pra kjo nuk është një shifër e saktë që në të themi që ne kemi kaq tani dhe këto 50.000 të tjerë nuk qekën të rithemelimi. Jo, nuk mund t'a bëjmë dot këtë, nuk mund t'a themi dot këtë. Por ne themi që po, kemi një antarësi, mendoj të konsiderushme, demokratët kanë qenë të lirë të vinë të votojnë, unë kanë kontaktuar vetë me një zonë të caktuar tek degajon 5 dhe i kanë ftuar që më tepër për të qartësuar, sepse duke mos qenë aktive struktura për gjatë kësaj periudhe, sigurisht edhe informacioni disa prej tyre nuk e kishin, e dinin që bëj, po se kur, se ku, disa prej tyre për shkak të nuk e dinin. Kështu që e rëndësishme është që të shkojë një proces transparent, i vërtet, me një antarësi e cila është reale, jo fiktive, sepse jemi mësuar që të frym disa shifra të cilat nuk kanë atë vlerë. Si identifikuat juve që këta 50.000 le të themi antarë nuk janë aktive apo janë larguar jashtë vendit? Pa diskutim, strukturat njohin antarët e tyre. Dhe në strukturat i ke janë, pa tjetër strukturat i njohin shumë mirë. Dhe unë këtë periudh, kur jam ulur me kryetarë degësht, të cilët i njohin shumë mirë strukturën e tyre, dhe ato kanë evidentuar sigurisht ata që dukshëm kanë dalë për shumë në informacion tjetër, si që është Foldorja. Dhe në momentin që ti ke dalë dukshëm në informacion tjetër, sigurisht që ti nuk do që ti esh pjesë, ashtu si që dhe mua mi janë përgjigjur në telefon që nuk jemi pjesë e këti procesi. Shumë qetë, shumë qartë, nuk marim pjesë këtë procesi, pëse nuk pajtojemi. Kështu që ata të cilët kanë larguar, janë vetë larguar nga partia, s'kam se t'jem pjesë e një procesi që nuk e duar. Pra, ju thoni që këta janë larguar nga partia, ndërkohë që janë po antarë të kryesisë e Partisë Demokratike. Pra, ata nuk janë demokratë? Kryesia e Partisë Demokratike është të kryesit të antarësisë, po, tani. Ajo që po ndodhë sot është një avantaj i kësaj situate që nesër edhe në media,
do shprehet qartë se cila është Partia Demokratike dhe kryetari i saj. Pasi është një konfuzion dhe kakofoni termash, të cilën ne kemi kërkuar me kohë që edhe nga media, sidomos përgjatë fushatës elektorale, të mos keq përdorej emrin i Partisë Demokratike. Tani, nëse je demokrat dhe mbështet një filozofi të djatë dhe je me ato filozofi dhe me ato ato platform të cilën Partia Demokratike tashmë e ka bërë që në 2021 në kuvendin e 18 dhjetorit, sigurisht që ti je pjesë. Në momentin që ti je larguar nga ky formacion, ke dalë një formacion tjetër në zgjedhjet e majit, je bashkuar me një tjetër formacion, jo më të djathtë, por të majit, atëherë ti je vetë larguar, edhe për antarët e këshillit që bëhet të këshillit kombëtar. Ta shikur ti aderon të rithemelimi, si mund të pretendosh që je në një këshill që vetë e ke zhbërë në 11 vjetor? Është Partia Demokratike dhe rithemelim. Si? Është Partia Demokratike. Sot Partia Demokratike ndahet në tre grupime. Partia Demokratike e Zotit Basha, e Zotit... Unë di që është një Partia Demokratike... Kush është? Partia Demokratike e Zyrtare. Cila është ajo? Nëse grupimet e tjera mund ta kishin legalizuar. Cila është Partia Demokratike Zyrtare? Kjo që sot po bën zgjedhje dhe që nesër do të ketë kryetarin e saj. Në rregull, pas këtij procesi votimi, cila do të jenë hapat që do të ndërmerren nga kjo Parti Demokratike Zyrtare që ju formatimi dhe riorganizimi. Si? Po, riorganizimi i saj që do të thotë ne do të bëjmë zgjedhje në struktura dhe gjatë gjithë kësaj kohe ne kemi qenë sigurisht në biseda, duke ofruar njerëz kapacitete intelektual t'i bashkohen Partisë Demokratike, që në fakt për kaq vite është bërë një dëm shumë i madh, sepse nëse sot zë në gojë një formacion politik, njerëzit kanë neveri dhe nuk duan të bashkohen pikërisht nga ajo që tashmë është arritur deri më tani. Pra, një politik bërje e cila në 2023 në fakt do ta kishte bërë Shqipërinë më të mirë. Sigurisht që ne kemi një keqeverisje 10 vjeçare, më të korruptuar në që mund tjetë, por Partia Demokratike, ajo që ka qenë ndër vite kras, meritës që ka, sidomos në vite 2005-2009, ka dhe ajo fajet e saj për gjendën në cilën ndodhet Partia Demokratike sot. Letë ndalemi pak tek rizgjedhja e Zotit Basha, e supozojmë që nesër është kryetari i ri i Partisë Demokratike i rizgjedhur sërisht. Cili është synimi ti? Është synimi është të mundin Zotin Berisha apo të vinë në pushtet? Ne nuk me Zotin Berisha ne kemi bërë një ndarje në 9 shtator dhe gjatë gjithë kësaj periudhe ne kemi qenë të qartë që sigurisht ishte një vendim i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Partia Demokratike nuk mund të mbetet peng i askujt, jo vetëm për Zotin Berisha, që pavarësisht atë figurës së tij, meritave që ai ka, por ajo është Partia Demokratike që duhet të vazhdoj të eci për para dhe nuk ka kthim më pas. Pra në shtator është bërë ndarja. Ne jemi shkëputur në platformën e kuvendit të 18 djetorit, a një platformë e qartë të cilët ju bashkuan edhe këta deputet sot që po bëhen penges dhe që në fakt duhet mbaj një qëndrim të qartë politik. Pse ka ndryshuar qëndrim? Sepse a ishë një qëndrim i rëndësishëm, ne ju bashkuan. Kishin kohë që të shëndronin në kohë në kraun e Zotit Bashës, këta deputet që kanë ndryshuar qëndrim sot. Pse kanë ndryshuar këtë qëndrimi i këtyre deputetve? Ata duhet të thonë. Njëherë pyetjen? Jo, ato, jo, për shiko. Qëndrimi i tyre, ndryshimi i qëndrimi i tyre nuk ka të bëjmë me Partinë Demokratike dhe asë me Zotin Basha. Më vjen keq, qëndrimi i tyre është personal. Dhe ato duhet të bëjnë qartë që edhe demokratët... Atëherë, si e justifikojnë që në dhjetor të 2018, sepse ne nuk po bënim shaka, është një gjëra thelpsore që po ndodhte në atë kuvend. Pra, ti për herë të parë, u ndërmor një hap, Zoti Berisha u pezullua, dhe kjo nuk ishte gjë e vogël për një figurë si Zotin Berisha. Dhe të gjithë këta, madje edhe për shumë kohë, kanë bajtur të njëjtin qëndrim. Pra, të shkëputur dhe në papajtueshmëri me këtë gjë, sepse ne nuk mohecim dot në një linjë të kundërt me partnerin ton strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pa diskutim që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë një kontribut dhe një merit në ekzistencën ton, në qenësinë ton, dhe ne nuk kemi pse të dalim kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do ecim krah tyre. Dhe të gjithë këta deputet e kanë pranuar këtë platformë. Nëse e kanë ndryshuar, atëherë besoj që është interesi personal ka prevaluar mbi atë që ato janë aty dhe duhet
t'i shërbejnë Partisë Demokratike, jo më interesave personal. Atëherë na thon pse ka ndryshuar? Pse u nda nga e shkuara? Pse kërkuan që t'jenë në papajtueshmëri me korrupsionin dhe krahasjeve dhe pse sot na flasin apo që edhe në fakt përgjatë fushatës së 14 majit dukshëm na kushtoi një qëndrim jo i qartë politik i këtij grupimi që bëri fushat për kandidatët e rithemelimit dhe që konfuzuan demokratët dhe ato na ndoshkuan me 250.000 vota minus. Atëherë ju thoni që deputetët që janë krah zotit Basha i bie që janë krah edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë Lulzim Basha kërkon të rizidhet sot në krye të Partisë Demokratike. Kjo ka thelluar më tej përçarjen brenda Partisë Demokratike. Këto zgjedhje që mbahen ditën e sotme, a duhet më parë të gjendej një kompromis mes demokratëve pa të shkohej në një proces të tillë? Ne do të bëhemi të besueshëm për demokratët dhe për elektoratin kur ne të përballemi me të vërtetën, dhe të jemi transparent. Po si mundet ne të sankcionojmë kapacitete brenda partisë dhe të urdhërojmë ne ata të cilët duhet të garojmë për lider apo jo? E kam pasur të gjithë kohën, të gjithë deputetët, në gjithë këtë grupim. Se është i përjashtuar zoti Berisha për të qenë lider? Zoti Berisha është i përjashtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Berisha, këto deputet që janë sot, e kam përjashtuar vetë. Ndërkohë, edhe sot në garë me zotin Lulzim Basha është zoti Hani. Nga ana tjetër, sot ka patur akuza nga zoti Hani, ku thotë që procesi nuk është i drejtë sepse unë nuk kam bërë fushat. Nuk e di sepse unë me zotin Hani isha para pak edhe nuk kam dëgjuar. Deklarat publike ka dhënë okay, njëherë pas votimit. Mund ta ketë dhënë, zoti Hani ka qenë prezent, ka qenë prezent në disa takime që janë bërë bashkë me zotin Basha, ka preferuar takime me antarësinë e Partisë Demokratike. Për këtë gjë unë nuk mund të jap dot përgjigje sepse në rregull, këtë gjë. Po nëse gjykata do të vendosë të mos e njohë këtë proces dhe Basha në krye të Partisë Demokratike, a keni një skenar B për regjistrimin në një sigël tjetër të partisë të cilët ju si do ta drejtoni? Po, ju si gazetar. Ne bëjmë pyetje. Jo, përgjigjen kërkojmë ti marrim nga ju. Jo, pastaj. Po, dhe unë do ta them përgjigjen, po. Dhe ju si gazetar do ta kuptoni që po bëhet një përpjekje e madhe pikërisht që Partia Demokratike mos eci dhe të mos konfirmohet si Parti Demokratike dhe të jetë një alternativë qeverisë. Nuk ka mundësi që në dy ditë para zgjedhjeve të kryetarit të partisë të ndodhi një hap i cili në fakt me të drejtën më ka trishtuar shumë, sepse kam besuar. Fisni për dërgesën në gjykat, nga ana e deputetëve të tjerë. Jo vetëm dërgesa në gjykat, por një mbledhje fake për të mos njohur me shkelje dhe nuk e kuptoj pra, prandaj them, qëndrimi politik duhet jetë i qartë. Pse po ndodh tani ky proces? Pse po kërkojnë ta ndalin në këtë formë kaq hapur? Brutale, në shkelje të rregullave, të statutit, në shkelje të moralit, si mundet të ndodhë një mbledhje e cila mund të ishte mbajtur shumë kohë më përpara. Në nëntor të 2022-shit ka një vendim të kryesisë së Partisë Demokratike pikërisht për reformatimin e partisë të përçarë nga foltorja dhe bërësh gati për zgjedhjet e majit. Sekretari i përgjithshëm ka qenë aty, duhet ta kishte bërë sepse ishte nën kërkesë së sekretarit të përgjithshëm. Dhe nuk është bërë, nuk mund të bëhet dy ditë para një takim i cili në fakt i ka kushtuar politikisht, mendoj, mirë, shumë nga aktorëve. Mirë, pse habiteni ju nga ky veprim kur ky proces dua t'ju pyes sa i vlefshëm është kur ky proces dhe çështja e vulës dhe logos së Partisë Demokratike është ende në gjykatën e lartë për çështjen e rithemelimit. Pasi ligjërisht pa përfunduar ai proces nuk mund të ketë një proces tjetër për regjistrimin e Bashës në gjykatën e shkallës së parë, apo? Dhe pse habiteni me veprimin e deputetëve të tjerë, të cilët kanë dalë kundër zotit Basha? Unë habitem, por unë jam shumë e indignuar dhe e prekur nga deputetët, të cilët në fakt duhet kishin pas një rol tjetër gjatë gjithë periudhës. Ose i përket vulës dhe logos së Partisë Demokratike, cila është ende në gjykatë, do të merret parasysh. Deputetët duhet ishin me Z, sepse janë deputet, janë aty dhe sidomos në këtë periudhë kishin një moment të cilët të shfaqeshin, të përshfaqeshin dhe të tregonin se cili është pozicioni i tyre. Po e kemi mbuluar ne punën e tyre dhe ata kanë qenë të padukshëm. Dhe në një moment të tillë, kur ne shkojmë në një proces që është domosdoshmëri,
duhet kishte ndodhur më parë ky procesi. Nuk e bën gjatë gjithë kohës, nuk e di pse, duhet i pyesësh ata. Se është domosdoshmëri kur Zoti Basha u shfaqur film pas zgjedhjeve të 14 maj. Sigurisht, sepse ishte Zoti Angeleda Alibeaj. Ka një hierarki dhe ka një gjë. Zoti Alibeaj e kreu misionin. Çfarë do ulën dhe logon e Partisë Demokratike në gjykatë? E kreu misionin, e ruajti Partinë Demokratike, patjetër asgjë nuk do ndodh në kundërshtim me këtë që ne jemi duke ecur. Zoti Alibeaj, një merit të jashtëzakonshme që qëndroi stoik dhe e ruajti partin nga zgjësimi, mbeti i vetëm në zgjedhjet e 14 majt, fituam 104.000 vota idealistësh të pastër që mbështetën Partinë Demokratike dhe besuan, dhe ai e kreu misionin. Tre javë të humbura nga mungesa e dëshirës për të mbledhur kryesinë e Partisë Demokratike. Mund të kishim bërë zgjedhjet dy javë përpara, se jemi tash edhe në një periudhë vere. Megjithatë, ne që nga nesër fillon një realitet i ri për Partinë Demokratike. Me Zotin Basha në krye. Me Zotin Basha. Po pse mund mos e fitoi Zoti Hani? Edhe Zoti Hani do jeni kaq të bindur për Zotin Basha. Unë kam mbështetur dhe nuk mund ta kthej dot atë që them, kam mbështetur Zotin Basha dhe të bësh lider i Partisë Demokratike nuk është kaq e thjeshtë. Ti duhet të kesh një mbështetje, duhet të kesh një rrjet kombëtar, ndërkombëtar, duhet të bësh lider i opozitës. Zoti Hani shumë i qartë në atë që ka bërë. Do doja të kishte edhe disa të tjerë. Sigurisht eksponent lart Partisë Demokratike e kanë pas mundësinë të shfaqeshin në momente krizash, shfaqen liderat dhe shfaqen ata njerëz të cilët i përballojnë krizat. Po në momentin që thuaj një vit kështu dhe vitin tjetër kështu, sigurisht që do humbësh pikë. Do na duhesh shumë kohë për ta sqaruar të gjithë situatën në Partinë Demokratike, ka një gjë, besoni në arsyetimin juridik të dy juristëve të Partisë Demokratike, të Zotit Sefa dhe Zotit Kthupi, unë i ndjek me vëmendje, ashtu siç edhe ndjek Zotin Bardhi, dhe asgjë nuk do të ndodhë, këtë proces nuk e ndalin do të më askush, nesër ju do të artikuloni Partinë Demokratike të vetme me kryetarin e saj, ne na penguan në zgjedhjet e 14 majt, nuk dolëm me 61 kandidat, ndërsa procesin e kryetarit jo partia nuk mund të qëndrojë dot. Dhe në këtë rast kanë fituar kolegji kryetarëve që ashtë i partisë, që e kërkoj me ngulm. Faleminderit. Zonja Karabina, faleminderit. Edhe pse Zoti Basha kohë të fundit le të themi që edhe në rrjetet sociale është duke kopjuar deri diku, paktën siç pretendohet Zelenskin. Zoti Basha ka një mision dhe duhet ta çojë deri në fund. Ai e ndau PD nga e shkuar, bëjmë edhe shaka për ta tensionuar pak situatën, sepse situata është vërtet e tensionuar në Partinë Demokratike. Po shikojmë me kostum, fisnik edhe po edhe me një bluzë nuk mund të jetë si Zoti Zelenski. Faleminderit. Zelenski, Zoti Basha është më gjatë se Zelenski dhe ka vizion më të largët.